Vakancat e krijuara nga shkarkimi prokurorëve ka sjell ngarkesë të madhe në prokurorit. Kjo problematikë është ngritur në Komisionin e Ligjeve nga zëvendës kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Alfred Balla, që paralajmëroi se gjendja do të jetë edhe më e përkeqësuar. Në total numri i prokurorëve në Republikë sot të jetë 220 në detyrë, kur organika është 341. Prokuroria është në hall, me të thënë drejtën. Ne sot për fat keq nga shkolla e magjistraturës këtë vit nuk presim asnjë student. Pra, në mënyrë aproksimative, vitin tjetër në këtë kohë ne jemi në gjendje të emërojmë gati 22 prokurorë që kemi. Pra për një vit dhe ne nuk kemi asnjë prokuror tjetër. Do jetë më keq deri më. Në mënyrë urgjente dhe parlamenti dhe qeveria duhet të gjejnë gjojë kryetare, kanë gjojë. Deputetët opozitës nga ana tjetër kërkuan të dinin më shumë për kapacitetet e KLP-s për të kryer vettingun e prokurorëve, pasi organeve të vettingut do i mbarojë mandati më 17 qershor. Ndërsa politika nuk ka gjetur dakordsi për të zgjatur mandatin organeve që vettingojnë gjyqtarët e prokurorët, zëvendës kryetari i KLP-s tha se institucioni është gati ta bëjë një gjë të tillë. Unë besoj që Këshilli i Lartë i Prokurorisë ka këto kapacitete, është vetë absurditet të thuash që nuk ka. Ne me ligj dhe aktualisht kemi 3 vjet që bëjmë vettingun për magjistratët e rinj. Pra Këshilli i Lartë i Prokurorisë bën vetting, domethënë ne vettingojmë 20-25 magjistratë të rinj të cilët hyjnë në sistem. Diskutimi mbi hartën e prokurorëve që mungojnë sa kaq bëri që të shpëtojë një gafë. Deputeti demokrat i zgjedhur në Peqin, Dashnor Sula. Po marr qarkun e Elbasanit. Është një qark ku më i shtrirën më të madhe që ka në Republikën e Shqipërisë, ku vizohet me Maqedoninë edhe ku vizohet këtej me detin me Italinë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.